Prishtinë e ka dënuar të akuzuarin për sulm ndaj pjesëtarëve të KFOR-it në Zveçan, Nenad Orlovic, me 15 muaj burgim dhe 12.000 euro gjob. Kryetarja e trupit gjykues, Valbona Musliu Selimaj, tha se vendimi do të bëhet direkt i zbatueshëm, me që vjen si rezultati marveshjes për pranimin e fajsisë. Shteta si Kosovar me komësi serbe, Orlovic u dënua për huliganizëm dhe sulm ndaj personit zyrtar. Ai është në paraburgim prej 26 qershorit të vitit të kaluar. Sipas akt akuzës, ai ka përdorur mjete të forta e shpërthyese dhe armë zjarri në drejtim të pjesëtarëve të KFOR-it. Akt akuza e prokurorisë speciale kundër Orlovicit ndërlidhet me 29 majin e vitit të kaluar, kur turma e dhunshme protestuesve serb lëndoi rreth 90 pjesëtarë të KFOR-it, thuhet në njoftim të gjykatës.